Thirrjet e Shtetet Bashkuara të Amerikës bien në vesh të shurdhur. Pas reagimit të ambasadës amerikane kundër dhunës, molotove, fishek zjarreve, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha shpalli protestën e radhës, një kryengritje, por pa prapashtesën paqësore. Ndaj dhe do t'i përgjigjemi në mënyrën më të fuqishme. Në mënyrën më të fuqishme dhe u kam besim se do i përgjigjemi. Data 12 është kryengritja e radhës. Ftoj qytetarë shqiptar në të katër anët e Shqipërisë të bashkohemi kundër kreut të kësaj organizate kriminale, por t'i dhanë përgjigje merituar për vjedhjet e tij dhe për tradhtinë e lartë kombëtare që i bën idealeve europiane të popullit shqiptar. Kësaj radhe Berisha ka gjetur një kauz të re. Do të protestoj kundër Ramës, kundër Vučićit dhe me një tezë që e beson vetëm ai. Duke i deklaruar Europës, Bashkimit Evropian, se nuk më duhet ju, por më duhet Vučići, jemi edhe më të vendosur se kur që qytetarë shqiptar t'i dalin zot vetes dhe të marrin fatet e tyre në dorë. Ëndrës europiane të shqiptarëve për të zënë vendin e tyre të merituar në Bashkimin Evropian. Me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian kundër, Berishës i mjafton vetëm vëmendja që i japin pas dhunës. Në Tiranë ai ka lidhur një aleancë të re, ylberiste, të cilën ja mundsoi vetëm Gazmend Bardhi.